24 orë pas ftesës së kryetarit të kuvendit Ilir Meta, Lulzim Basha ishte me tifozët kuqezi dhe Forumin Rinor Demokrat, si dhe kryetarin e Aleancës Kuqezi Kreshnik Spahiu duke parë ndeshjen Shqipëri-Zvicër. Në ethet e rezultatit të kombëtares, Basha preferoi që të mos flasë për ftesën, edhe pse kërkesa e kryetarit të kuvendit Ilir Meta kishte një afat për takimin, që është dita e hënë. Sot jemi të gjithë kuqezi. Por burime pranë Partisë Demokratike i than Ora News se Basha do i përgjigjet në orët në vijim zyrtarisht kryetarit Ilir Meta, i cili e ftoi atë për të diskutuar në përpjekje për të gjetur konsensus për reformën në drejtësi.